Për besimtarin 80 vjeçar Halil Lika nga fshati Labinoti i Elbasanit, ky ishte muaji i 68 i Ramazanit që agjëroi. Unë nuk e di a kam agjëruar ose kam agjëruar. Nuk di më as. As për bukë, as për ujë. Kam lanë i ditë Ramazan që 12 vjeç. Unë që ishi vogël, ku ne ishim prindi për së fërë, më qoqin. Nuk më qoqin, i thoi më qoqin, ata thoi më dhimë të se da ju më qoqin. Dhe kusë më qoqin, unë a gjeroj e pra së fërë. Shkronjat e para që mësoj besimtarit e ledzonte nuk ishi në gjuhën Shqipe, por ato arabe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Alili thot se është falur dhe atëherë kur komunizmi ndaloi besimin në Zot, dhe se djegja e xhamive në Elbasan nuk e fashiti besimin e tij dhe të shumë besimtarëve të tjerë të cilët praktikuan fen islame, fshehur azi në komunizëm. U mbyll 67 edhe arritën xhuman e falsi me një shtëpi. Era merë, ishte lëmëru sekretari partisë. Ju lutemi shumë, tha, mos ta bani me llafe, se në Labinot falet xhumaja. Edhe prej asaj dite në një nevë, ikë me një shtëpi tjetër. Atje nuk na diktuan. Në diktaturë besimi në Zot ndëshkohej. Kur spironte ti që filan e agjiron. Ti ke karamele, thot haje këthe. Të nxirrsin ke grepi. Gjithë të bëjnë karikatura. E nëse partia mësonte se në shtëpinë e Halilit mbaj Kurani, shqetësimi më i madh i muslimanit ishte me fundin që do të kishte libri i shenjt. Frikishëm, frikishëm të shkoj, se ma digjin, se s'kishim që të mbajnë, se ma merën e, ma di a e hudhe në mi vend pisë. Halili të gjitha këto i cilëson si sfida që duhet i kapërcej çdo besimtar i fes islame. A i beson se të gjitha këto të vërteta shkruhen në ditët e muaj të shenjt. Fal besimit, Halili thot se parajsën e gjeti edhe në tokë. Vizita në Mekë dhe Medinë për të ishin si të zbulon dhe mrekullit e kësaj bote.